Jeni më lajmet shëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Arlinda Sejdiu. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Bashkimi Evropian si komenton për mbushjen e kritereve për vizat, thonë se raporti u dorëzuar shteteve të BE-s me 14 prill. Kryeministri Mustafa thotë se s'ka zgjedhje klasike serbe në Kosovë, ato i quajnë vetëm si pika grumbullimit të votave. Nënshkruhet marrëveshja për zbutjen e papunësisë, mbi 600 punëkërkues të rinj do trajnohen për punë. Shënohet dita ndërkombëtare e librit, libri konsiderohet i pazëvendësueshëm pavarësisht evoluimit të teknologjisë. Zyrtar nga Bashkimi Evropian kanë konfirmuar për Tribuna Channel se raporti vlerësues për përmbushjen e 8 kritereve të misionit teknik të Komisionit Evropian i është dorëzuar me 14 prill shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, por nuk kanë dashur që të komentojnë përmbajtjen e raportit. Kurse ministri i Integrimeve Bekim Çollaku ka thënë se ka marrë garanci se kriteret janë përmbushur dhe se gjatë këtij viti qytetarët do të lëvizin pa viza. Raporti vlerësues për përmbushjen e 8 kritereve të misionit teknik të Komisionit Evropian i është dorëzuar më 14 prill shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, i ka thënë Tribuna Channel një zyrtar nga ky mision. Raporti është paraqitur në kuadër të grupit punues për Ballkanin Perëndimor. Sipas këtij zyrtari, pas marrjes së raportit, shtetet anëtare kanë një pasqyrë të qartë të zhvillimit në Kosovë dhe hapat që do të merren në të ardhmen. Edhe pse vlerësohet puna e qeverisë së Kosovës në fillim të vitit 2016 në përmbushje të 8 kritereve pas raportit të për këtë çështje, më 18 dhjetor të vitit të kaluar, nga BE nuk dëshirojnë të komentojnë përmbushjen ose jo të kritereve për liberalizimin e vizave. Ndryshe nga zyrtarët e BE-s, ministri për integrime evropiane Bekim Çollaku në emisionin politik ka thënë se Komisioni Evropian ka konfirmuar se Kosova ka përmbushur 8 kriteret e mbetura për liberalizim. Ai pret që shumë shpejt të merret rekomandimi për këtë çështje, ndërsa shprehet i sigurt se liberalizimi do të ndodhë brenda këtij viti. Ky është konfirmimi zyrtar i ekspertëve të dërguar për vlerësimin e këtyre 8 rekomandimeve. Ky është konfirmimi i Komisionit Evropian, i cili i është prezantuar shtetit anëtar të Bashkimit Evropian, dhe çfarë mbetet tani është që të ketë vullnet të mjaftueshëm politik te Komisioni Evropian dhe te shtetet anëtare që dhe Kosovës pa vonesat e me të tjeshmet jepet rekomandimi për liberalizimin e vizave. Se është përmbushur dhe një kriter në lëmin e drejtësisë, thotë edhe krye prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi. Kemi krijuar një databazë të cilën e kanë kontrolluar edhe një komision nga Bashkimi Evropian, edhe na ka dhënë vlerësimin më të lartë edhe na kanë lavdëruar, na kanë thënë se kjo databazë është një databazat më të mira të rajonit. Ne deri më tani i kemi shenjestruar 29 raste të profilit të lartë. Nga këto 29 raste, 16 raste janë ngritur aktet akuzuese. Por zyra e kryeprokurorit ka marrë dhe një obligim tjetër për të përmbushur. Në kuadër të zbatimit të ligjit për përgjime, në zyrën e prokurorit do të krijohet një zyrë deri në qershorin e këtij viti. Kurse sipas zyrtarit të Bashkimit Evropian, komisionari Dimitri Avramopoulos mbetet i gatshëm ta vizitoj Kosovën për të vlerësuar progresin, duke mos dhënë një datë saktë se kur ai mund të jetë në Kosovë. Avramopoulos në dhjetorin e vitit të kaluar, kur pati prezentuar raportin për Kosovën, ka thënë se do ta vizitoj Kosovën në fillim të vitit për të parë përmbushjen ose jo të kritereve për liberalizimin e vizave. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar se zgjedhjet serbe që do të mbahen nesër në Kosovë nuk janë formati zgjedhjeve klasike. Ai ka insistuar t'i quajë ato vetëm si pika grumbullimi të votave për personat që kanë dy shtetësi. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka insistuar se zgjedhjet serbe në Kosovë që do të mbahen nesër nuk janë asgjë më shumë se sa pika grumbullimit të votave. Ai ka deklaruar se ato nuk do të jenë zgjedhje klasike, por do të jetë vetëm grumbullim i votave. Vetëm grumbullohen ato vota, nuk numërohen këtu, nuk shpallen rezultatet këtu, bartën në Serbi si votat qytetarëve që kanë dy shtetësi. Mustafa ka shtuar se serbet kanë të drejtën e votës dhe këtë të drejtë Kosova ja ka siguruar me kushtetut. Të gjitha vendet tjera, qytetarët që kanë dy shtetësi ata kanë drejtën që të votojmë këtë drejtë dhe ne ja u kemi siguruar me kushtetut. Mekanizmin e realizimit kësaj drejte kemi
ofruar për mes OSB-s, sepse nuk lejohet që dikush nga Serbia të vjenë dhe të organizoj vendvotime këtu, OSB-ja do t'i kryej këtu. Zgjedhjet parlamentare serbe do të zhvillohen nesër dhe qendrat grumbulluese do të hapen në pika të ndryshme të vendeve të banuara me serb. Zhvillimin e këtyre zgjedhjeve në Kosovë e kanë kundërshtuar opozitarë dhe analistët politik, duke thënë se është ndërhyrje në sovranitetin e Kosovës. Ndërkohë, Kryeministri i Republikës së Kosovës Isa Mustafa mori pjesë në hapjen e konsulatës së Turqisë në Prizren. Të pranishëm në këtë ngjarje ishin edhe zëvendës kryeministi turk Numan Kurtulmus, ministra të qeverisë së Kosovës, përfaqësues diplomatik dhe personalitete nga Prizreni. Gjatë ceremonisë u vlerësuan marrëdhëniet shumë të mira ndërmjet dy shteteve dhe u shpreh për kushtimi dyanshëm për bashkëpunim të mëtejshëm. Vazhdimi i gërmimeve në zonën e Kishevakut të Serbisë që ishin ndërprerë në dhjetor të vitit të kaluar për gjetjen e mbetjeve mortore të personave të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë ende nuk ka sjellë rezultate. Nga Instituti i Mjekësisë Ligjore thonë se java e ardhshme do të jetë vendimtare për rjedhjen e procesit. Kjo është zona e Kishevakut në të cilën është duke u gërmuar për gjetjen e mbetjeve mortore të kosovarve të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Drejtori i Departamentit të Mjekësisë Ligjore Arsim Gërgjaliu ka thënë për Tribuna Channel se që nga 29 marsi, kur kanë rifiluar gërmimet, ende nuk ka rezultate. Gërgjaliu thotë se java e ardhshme do të jetë vendimtare për rjedhën e procesit. Kam punuar në shumë nivele, komplet edhe niveli 2 është kontroluar, dhe tani duhet, si pas disë informatorë të reja, të këthemi për sëri në një nivel më mrapa dhe të tretë nivellit të parë, ku duhet të bët largimi një sasijet të madhe të dheut, me 10 metra gjersi dhe mbi 6 metra lartësi për të arritur në atë pikën 0. Dhe shpresoj që gjatë javës të tashme do të kemi ndoshta edhe ndonjë përgjigje lidhur me atë se a do të ketë diçka apo edhe ndoshta edhe të mbyllet kjo lokë. Edhe kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat e Pagjetur, Prenk Gjetaj, ka thënë se po shpresojnë rezultate në atë pjesë ku po gërmohet. Ai ka thënë se ende nuk ka përgjigje nga ana e kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë lidhur me letrën me shkrim që familjarët e të zhdukurve ua kanë dërguar atyre. Ende ndonjë përgjigje se kemi, por shpresoj që do të nga ana e ynë, gjithsesisht nga ana e kryeministrit të Kosovës të merret me seriozitetin më të madh, ndërsa për palën tjetër përgjigjet pala tjetër. Në Kosovë dhe Serbi janë disa lokacione në të cilat dyshohet se mund të ketë mbetje mortore. Drejtori i Departamentit të Mjekësisë Ligjore Arsim Gërgjaliu thotë se në bashkëpunim me Uleksin do të vazhdojnë me gërmime edhe në këto vende. Të evidentuar si të zhdukur në luftën e Kosovës vazhdojnë të jenë edhe 1667 persona. Ministri për Forcën e Sigurisë së Kosovës Haki Demoli dhe komandanti i saj General Lejtnan Raman Rama u pritën në vizitë zyrtare në Pentagon të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku diskutuan sfidat e sigurisë me theks të veçantë në Ballkanin Perëndimor. Në takim me palën amerikane, ministri Demoli dhe komandanti i FSK-s Rama i njoftuan zyrtarët amerikanë dhe mbi procesin e transformimit të forcës së sigurisë në forcat armatosura dhe mbi përgatitjet që janë bërë për një transformim sa më të suksesshëm. Kurse General Rama foli për zhvillimin dhe profesionalizmin e FSK-s, aktivitetet e forcës brenda vendit si dhe për bashkëpunimin e saj me ushtritë e shteteve të rajonit e Mëxhir, ndërkaq shefi i shtabit për Rusi, Ukrainë dhe Eurazi zyrës së sekretarit amerikan të mbrojtjes koloneli James Limpton shprehu gatishmëri dhe mbështetje për procesin si dhe premtoi mbështetje të vazhdueshme për Kosovën në fushën e sigurisë. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, Oda Ekonomike Kosovës dhe Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë kanë nënshkruar sot marrëveshje për projektin e trajnimit në punë. Projekti ka për qëllim krijimin e mundësive të reja të punësimit për punëkërkuesit dhe të papunë të rinj, ku pritet të angazhohen 600 punëkërkues në të gjitha komunat e Kosovës.
600 punë kërkues të rinj nga komunat të ndryshme të Kosovës do të kenë mundësi të reja të trajnimit për punë. Kjo është një mundësi për të punësuar, fal marrëveshjes së nënshkruar në mes të Ministrisë së Punës, Odës Ekonomike të Kosovës dhe Odës Ekonomike Amerikane. Ministri i Punës Arbana Brashi theksoi se kjo marrëveshje në vetë nënkupton ngritjen e shkatësive dhe njohurive të punë kërkuesve dhe të papunëve afatgjatë në tregun e punës. Kjo është një mundësi e mirë për gjithë ata të rinj që të marrin një praktikë në punë dhe varësisht nga suksesit që kanë krijuar dhe nga investimet e kompanive këtë rast të mbesin në punë apo të fitojnë edhe kontratë. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gexhaliu, tha se ky projekt po bëhet për ta luftuar kundërshtarin më të madh e që është papunësia. Fakti që 2/3 e Kosovës mbulohen nga institucionet vendore është ndryshmi se vërtet është një hap i themi shpallës në luftet përbashkët kundërshtarit më të madh që është papunësia në Kosovë. Arjan Zeka nga Oda Ekonomike Amerikane deklaroi se kjo është një mundësi e mirë që punëkërkuesit të krijojnë një përvojë profesionale në çfarëdo lloj organizate. Praktikantëve ose studentëve të ri, të cilëve shpesh, të cilëve u mungon përvoja dhe kanë vështirësi në sigurimin e nivelit punës, duke pasur parasysh se shumica e konkurseve kërkojnë një farë përvoje të punës, atëherë kjo do të ishte mundësia më e mirë për ta që të krijojnë një përvojë të profesionale. 2/3 e kostos financiare të këtij projekti do ta mbulojë Ministria e Punës, ndërsa pjesën tjetër bizneset. I pranishëm në nënshkrimin e kësaj marrëveshje ishte edhe kryeministri Isa Mustafa, i cili dha mbështetje kësaj marrëveshje dhe cilësoi atë si një hap për ta shuar papunësinë në vend. Punëtorët e prokurorive dhe gjykatave të akomoduar në Pallatin e Drejtësisë vazhdojnë të përballen me kushtet e njëjta të punës, veçanërisht me mungesë të madhe të oksigjenit. Zyrtarët e gjykatës themelore thonë se nuk ka ndonjë veprim në drejtim të përmirësimit të kushteve, përderisa nga Bashkimi Evropian, që është edhe njëri ndër investitorët kryesor të ndërtimit të pallatit, thonë se nuk është konstatuar ndonjë parregullsi në cilësinë e ajrit. Gjendje e njëjtë e kushteve të punës vazhdon në Pallatin e Drejtësisë në Hajvali të Prishtinës, pallat ky në të cilën u investuan miliona euro nga Komisioni Evropian. Punëtorët e prokurorive dhe gjykatave vazhdojnë të përballen me mungesë të oksigjenit në hapësirat akomoduese të këtij pallati, pasojës së cilës në javën e kaluar prap ka pasur alivanosje. Zëdhënësja e gjykatës themelore Mirlinda Gashi ka konfirmuar për Tribuna Channel se vazhdojnë të përballen me problemet e njëjta. Ju njoftojmë se problemet vazhdojnë të jenë prezente, nuk jemi në dieni për ndonjë veprim në drejtim të sqarimit, as për mungesë të oksigjenit, e as për sistemin e ngrojës që nënkupton sistemin e klimatizimit të objekteve, ka thënë ajo për Tribuna Channel. I pyetur për këtë çështje ministri i administratës publike Mahir Jakgjillar ka thënë se nuk ka koment në lidhje me interesimin e televizionit. Këto shqetësime të punëtorëve të prokurorive dhe gjykatave u përcollën edhe me protesta të cilat u ndërprin për shkak se Pallatin e Drejtësisë pritej ta vizitojë një komision vlerësues vendor dhe ndërkombëtar për të verifikuar kushtet, por kjo nuk ndodhi. Një ndër investitorët kryesor të ndërtimit të pallatit është Bashkimi Evropian. Ditë më parë në një përgjigje dhënë për Tribuna Channel, Maja Kocianqiq, zëdhënëse e Komisionit Evropian, ka thënë se janë në dieni për ankesat, por sipas saj nuk është konstatuar ndonjë parregullsi. Komisioni është në dieni për këto ankesa. Ajo që kemi kuptuar është që janë bërë testimet dhe deri më tash nuk është konstatuar ndonjë parregullsi në cilësinë e ajrit. Komisioni në bashkëpunim të ngushtë me autoritetet e Kosovës e përcjell këtë çështje për së afërmi. Punëtorët e prokurorive dhe gjykatave kanë protestuar për një javë rresht me kërkesë që të merren hapa konkret drejt përmirësimit të kushteve në Pallatin e Drejtësisë në Hajvali të Prishtinës. Shoqata e verbërve të Kosovës që nga sot do të ketë revistën e saj të quajtur Syri. Kjo revistë është publikuar me qëllim të informimit të gjithë personave të verbër për të drejtat e tyre. Ndërsa publikimi i saj është bërë në hapësirat e Kuvendit të Kosovës, ku kreu i tij Kadri Veseli ofroi mbështetje për këta persona.
Është bërë publikimi revistës së parë për personat të verbër në vend. Revista e cila titullohet Syri ka për qëllim informimin e personave të verbër në të gjitha pjesët e Kosovës. U kërkua që disa nga ligjet të ndryshohen pasi siç u tha, nuk po plotësohen kërkesat e personave të verbër. Kjo revistë është publikuar në hapësirën e Kuvendit të Kosovës ku shoqata e verbërve është pritur në takim nga kryetari i Kuvendit Kadri Veseli. Veseli deklaroi se ky është një nga hapat më të rëndësishëm për sensibilizimin dhe integrimin e të verbërve në Kosovë, duke shtuar se do të vazhdojnë me përkrahje ndaj këtyre personave. Do të vazhdojnë përkrahjen e shoqatës juaj. Në den kohë do të insistojmë veçanërisht që të implementohen gjitha ligjet cilat janë nxjerrur nga Kuvendi i Republikës e Kosovës. I pari i kuvendit, po ashtu premtoj se deri në fund të vitit në kuvendin e Kosovës, do të punson 5 persona me nevoja të veçanta. Kurse kryetari shoqatës të verbërve Bujar Kadriu tha se shpreson që kjo revistë me informimin që do të bëjë për personat të verbër do të formojë energji pozitive për ta. Do të reflektoj pozitivisht të personat të verbër sepse ata thjesht janë pjesë aktive të shoqërisë dhe meritojnë që këtë listë mund të gjejë ata në mënyrën më të mirë të mundshme dhe ata të përmirësojnë cilësinë e jetës. Ndërsa Daud Hoxha, njëri nga përfaqësuesit e shoqatës i cili lexoi deklaratën me kërkesa për ndryshime ligjore, kërkoi të mbikëqyrë të ligji për personat e verbër. Të ndryshohet dhe plotësohet ligji për personat e verbër me numër 04-092. Të ndryshohet dhe plotësohet nëni 7.3 i ligjit për personat e verbër. Botimi i revistës Syrish mbështetur nga Kuvendi i Kosovës dhe zhbotuar në alfabetin Braille. Libri do të mbetet i pazëvendësueshëm pavarësisht evoluimit të teknologjisë. Kështu u tha në ditën botërore të librit e cila u shënua me aktivitetin në Vushtri. Vushtriasit me rastin e kësaj dite kërkuan nga Ministria e Kulturës themelimin e një biblioteke në vendin e tyre. E nga kjo ministri morën premtime se do të bëjnë gjithçka që është mundur që ky qytet të ketë bibliotekën e vet. Me motën të ndihmojmë bibliotekën e qytetit duke dhuruar të gjithë nga një libër, në Vushtri është shënuar sot 23 prilli, dita botërore e librit. Liridona Ibrahimi, një krijuese e re, thotë se është shumë e kënaqur që ka mundësi të shpërfaq vlerat e krijimtarisë letrare në organizime të tilla. Vushtria është një qytet i vjetër dhe i lashtë që merret me shkrime dhe pikrisht jemi ne si një gjeneratë e re që vazhdojmë për çdo vit të bëjmë manifestime të tilla. Zëvendës Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Recep Hoti, ka disa fjalë për rëndësinë e librit dhe krijimtarisë letrare në përgjithësi. Në të vërtetë, libri dhe gjenerata e re është duke lexuar shumë, por mënyra e leximit ka ndryshuar në disa drejtime. Prandaj, ne të rritë duhet vetëm t'i orientojmë dhe t'ju krejmë pak më shumë mundësi për të qenë ata në elementin e tyre në mënyrë që leximi i një popullit që është edhe kultura dhe civilizimi ti ta gjej vendin aty ku duhet, në tryezën e shpirtit dhe të mendjes së çdo njeriu. Organizatorja e kësaj ngjarje, Gjevahire Izmaku, njëherë është poete dhe deputete në Kuvendin e Kosovës, kërkoi mbështetje nga Ministria e Kulturës për themelimin e një biblioteke të qytetit. Që në prezencë të zëvendës ministrit të kërkoj si deputete, si përfaqësuese juaja, si krijuese, që të kemi mbështetje në kërkesën e vazhdueshme që ne të kemi një bibliotekë të bukur, të madhe me hapësir ku do gjejmë veten, studentët dhe gjithë krijuesit dhe ata që e adhurojnë dhe dëshirojnë librin. E zëvendës Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Recep Hoti, premtoi se do të bëjë gjithçka që është e mundur që Vushtria të ketë bibliotekën e saj. Që do të bëjmë gjithçka që është e mundur që të ketë një bibliotekë të merituar. Agron Bajraktari, rektori Universitetit të Ferizajt, duke folur për rëndësinë e librit, tha se atë nuk mund ta zëvendësoj asnjëherë media elektronike. Them që libri asnjëherë nuk mund ta zëvendësoj media elektronike. E pasuron, por libri si ai artistik edhe shkencor e ka rolin e vet, e ka rëndësinë e vet. Në këtë ngjarje u vlerësua lartë rëndësia e librit. Libri sipas të pranishmëve mbetet i pazëvendësueshëm pavarësisht evoluimit të teknologjisë.
Ky organizim blodhi afër vetës krijues dhe figura publike nga bota letrare dhe akademike në vend. Nxënësit pjesëmarrës në këtë organizim për nder të kësaj dite lexuan poezitë e tyre e disa të tjerë me këngë shënuan ditën botërore të librit. Dita ndërkombëtare e librit është shënuar edhe në kryeqytet me aktivitete të ndryshme që nga mëngjesi deri në mesditë. Përndër të kësaj dite u mbajt edhe festivali i librit në të cilën morën pjesë nxënës të shkollave të ndryshme e shumë qytetarë të tjerë të interesuar për librat. Përndër të ditës ndërkombëtare të librit organizata jo qeveritare TEA me mbështetjen e ambasadës amerikane, drejtorisë së kulturës dhe asaj të arsimit nga komuna e Prishtinës ka organizuar festivalin e librit 16. Në kuadër të festivalit të librit organizuan aktivitete të shumta si recitimi poezive, dramave, aktiviteti sjell një libër merr një tjetër, ekspozite hapur për librat, skulptur të punuar nga nxënësit e instalacione të ndryshme. Nxënësit u pan të interesuar për ditën e librit, madje disa prej tyre patën mesazh për bashkëmoshatarët e tyre. Dhe po ashtu do të kisha pas dëshirë ta them edhe një këshill për gjithë miqtë e mi që po ndjekin. Ta lexojmë librin sa më tepër sepse ai ushqen mendjen dhe shpirtin tonë në heshtje. Dhe s'është miku më i mirë dhe më besnik që mund të kemi ndonjëherë, prandaj ta shfrytëzojmë për të mirë. Ndërsa Dea Regja, pjesëmarrëse në këtë festival për ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë, ka fituar vendin e parë për rësen më të mirë. Unë kam një porosi e cila është që ta lexojmë sa më shumë librin dhe ta mbajmë sa më afër, sepse ai më të vërtet është udhërrëfyes i jetës dhe ai më të vërtet ka një magji të madhe që na gëzon neve gjithmonë. Kurse koordinatore organizatës jo qeveritare e TEA që mundsoj këtë festival Suzana Berisha tregoj për mënyrën e organizimit të aktiviteteve për nder të ditës së librit. Ndër aktivitetet kryesore është aktiviteti merr një libër sjell një tjetër, ku gjithë domethënë qytetarët kanë mundësi që të sjellin një libër që kanë lexuar dhe të marrin një tjetër domethënë të cilin nuk e kanë lexuar. Gjithashtu është i paraparë edhe aktiviteti me shkrimtar, ku janë të ftuar disa nga shkrimtarët si Yusuf Buxhovi, Albatros Regja dhe disa të tjerë nga karvani i shkrimtarëve. Gjithashtu kemi edhe një skulptur që është punuar nga skulptorja Rezlinda Begaj. Ne jemi në, domethënë jemi në bisedim sipër me komunën që t'ja bëjmë një vend të përhershëm. Mesazhi krejt kësaj në është domethënë lexo dhe ne po pretendojmë që të vendosin në kampusin universitar. Partnere e festivalit për librin ishin Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Instituti Albanologjik, Biblioteka Kombëtare Pjetër Bogdani, SOS Fshatrat, Biblioteka Hivzi Sulejmani, American Corner, Libri Shkollor, Shkollat Filore dhe të Mesme nga Prishtina. Pensionistëve të minierës Kishnicës dhe Artanës nuk po njihen diplomat interne si punëtor të kualifikuar në pensionin kontributdhënës, edhe pse si punëtore kanë gëzuar këtë epitet. Nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale thonë se ligji administrativ nuk i njeh këtë lloj diplomash. Abdurrahman Vitia, për 35 vjet, ishte kryepunëtori mirëmbajtjes së makinerisë në minierën e Artanës. Ati tash nuk po njihet diploma si punëtor i kualifikuar. Edhe pse është cilësuar si punëtor i kualifikuar me diplomë interne, kjo nuk po i kryen punë për pension. Diplomat fakultetin për pranojnë shkollën e lartë, shkollën e mesme. Kurse këto diplomat e minatorëve, diploma interne që janë, ato nuk i kanë shtinë këtë pagesën e kontributdhënës. Tash na nuk po dim çfarë pa drejtë është, çka është në pyetje, kur është në thirrja kontributdhënës. Ato nuk janë të bënë kontributdhënë, po është të bënë pagesa në bazë diplomave. Në atë kohë ka bo kjo diplomë, pse se në pension nuk pranohet. Problem të njëjtë kanë edhe pensionistët e tjerë që janë klasifikuar si punëtor me kualifikim me anë të diplomave interne. Të njëjtin problem e ka edhe Vesel Gashi, i cili sqaron se si janë marrë diplomat interne aso kohë. 90% punëtorëve cilë kanë punuar në minierë në kohën të pashkollë ose me një 8 vjeqare. Mirë për mrena kohës, ata janë anvansuë, janë dalë para një komisioni, i cilë është quaj shtetënorë atëherë, e kanë marrë diplomën edhe kanë punuar punën që është duftë punëtohet. Për qatë vend punës. Në ardhë ati në kanë dhonë edhe morali, edhe në kanë prunë gjona ushqimore, sot këta ma shumë për në shkelin në fytë këta, se sa në kanë shkel të tjertë. Osman Pacolli tregon për kualifikimet e ti në minjeren e Artanës. Unë i kam 7 kualifikime. Qka i vizitën minjerë, unë i kam diplomat. Masë por kërë më prenuë, ka qëhu në derë
i gjall me hi i dek me dalë. 61, 62 dhe 64 në hikë. Ndërkaq 20 shala u dheqe si politika në divizionin e pensioneve në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, thot se ligji administrativ në fuqi nuk i njeh këto diploma. Uzimi administrativ në fuqi nuk parasheh pranimin e këtyne diplomave. Shpresojmë që në të ardhmen, pasi ta nxjerrim numrin definitiv të përfituesve të pensioneve kontributive, si pas kategorive, edhe të shofim se sa kemi në kategorinë e parë, në 2, 3 dhe në kategorinë e 4, dhe mundësive bugjetore me siguri këtë vrejtje të nga minatore të trepqës, Qeveria Kosovë, Gjestisë, Ministria Punës dhe Miqenje Sociale dhe ta merë parasysh. Për këtë çështje, pensionistët e minierës së Kishnicës dhe Artanës kanë bërë edhe kërkesë për të kuptuar arsyet se pse nuk po njihen diplomat e tyre interne. Mirë po, ata nuk kanë marrë ndonjë përgjigje. Nuk dihet për numrin e saktë të pensionistëve që posedojnë diploma interne. Numri i fëmijëve të braktisur në klinikën ginekologjike ka shënuar rënje në krahasim me vitet e kaluara. Momentalisht në repartin e neonatologjisë janë dy foshnje të braktisura. Aktualisht në repartin e neonatologjisë në Prishtinë janë dy fëmijë të braktisur. Me rregullore ata duhet të qëndrojnë aty jo më shumë se 28 ditë. Gjatë kësaj kohe foshnjet kanë përkujdesjen nga infermierët dhe punëtoria sociale. Kjo përkujdesje vazhdon derisa në klinikë të vinë punonësit e qendrës për punë sociale për t'i marrë foshnjet. Mirpo Lushe Isufi, krye infermiere në këtë klinikë, për televizionin tregon që fëmijët e braktisur ndoqët të qëndrojnë deri në 3 muaj derisa qendra për punë sociale t'u gjejë një familje strehuese apo t'i dërgojë në SOS fshat. Është rregulloria që qëndrojnë 28 ditë, po vazhdimisht për gjendjes të fëmijës çysh është. Nëse fëmiu ka nevojë më shumë për kujdesje mjekësore, i vazhdohet qëndrimi këto, po nëse nuk ka, brenda 28 ditëve janë të obliguar qendra për punë sociale, për kana vjen fëmiu, mi bo strehimin familjar, ose në sasa ku i qojnë në përstrehime, janë të obligum me u bo vendin edhe me largu prej këtuit. Por ndryshë është prononsuar Vebi Mujku, drejtori qendrës për punë sociale në komunën e Prishtinës. Ai për televizionin Tribuna Channel ka thënë se me marrjen e informacionit për një foshnje të braktisur, caktohet menaxheri i rastit i cili me njëherë merret me fëmijën e braktisur. Në momentet që kem një fëmijë i cili braktiset në spital, qoftë në qanë klinikë universitare apo në një spital private, pranojmë informacionin, ne me njëherë veprojmë. Informata fillimisht vjen nga spitali në qendër për punë sociale, ne e caktojmë një menaxher të rastit i cili do të mirret me një herë me atë fëmijë. Pas qëndrimit 21 ditë në spital, përveç në rastë kur ka nevojë të qëndroj më gjatë, për shkak të nevojës për hospitalizim, atëherë ai fëmijë merret nga qendra për punë sociale dhe i gjendet një strehim. Qoftë në familje strehuese, mbrana komunës Prishtinës, dikun apo në SOS fshatrat e Kosovës, derisa të bëhet zgjidhja e statusit përfundimtar të atij fëmijë. Mujku ka treguar se në rajonin e Prishtinës janë 27 familje që po presin për adoptim, kurse numri i fëmijëve të braktisur me status të pazgjidhur nuk është asnjë. Familjet të cilat dëshirojnë që të marrin një fëmijë në adoptim, ato duhet fillimisht të shkojnë në gjykatë themelore, të parashtrojnë një kërkesë. Kërkesa vjen nga gjykata themelore në Prishtinë, ne e vlerësojmë familjen dhe pas vlerësimit tonë e vlerësojmë se është familja potenciale adoptuese pozitive apo jo. Në rast se është pozitive, atëherë ajo pret në listën, vendoset në listën e pritjes dhe pret për fëmijë. Momentalisht në Prishtinë kemi diku rreth 27 familje të cilat janë në pritje për adoptim, kurse numri i fëmijëve të braktisur me status zgjedhur është 0. Ndërsa sociologja Mevlude Zeynullau për televizionin theksoi nevojën e institucioneve dhe shoqërisë për të ndërmarrë masa në mënyrë që të mos braktisën fëmijët. Shteti jon, përkatësisht institucionet tona me mekanizmat përkatës, duhet të sigurojnë kushtet të atilla që femrat kosovare të mos braktisin të posalindurit, por nëse ndodh, duhet të krijojnë kushtet që nënat të rimarin fëmijet e tyre. Fillimisht nevojitet një trajtim mjekësor për nënën e pastaj edhe sigurimi i kushteve ekonomike dhe materiale. Shteti ka obligim të siguroj mirëqenjen e qytetarve të saj. Më herët në repart kanë qenë edhe dy fëmijë të tjerë, por ata janë marrë nga njëri prind.
Prishtinës pritet të shtohen edhe dy parqe të reja, njërin e lagje në bregu i Djelit dhe tjetri afër sallës njëtetore. Këtë ka mundësuar bashkëpunimi mes komunës së Prishtinës dhe habitatit. Prishtina pritet të bëhet me dy parqe të reja. Këto parqe pritet të ndërtohen në lagje në bregu i Djelit dhe afër sallës njëtetore. Komuna e Prishtinës në bashkëpunim me habitatin do të ndërtojnë këto parqe të projektuara nga vetë komuniteti. Mimoza Sulejmani, arkitekte për rigjenerim urban në Prishtinë, tregon se çfarë do të përmbajë parku në bregun e Djelit. Fitness i hapur, një skate park që mund fëmia me rollera, me kësi, gjonat të tyne që janë me rota, dhe fëmijet kanë kërku të jetë edhe një mur i vogël alpen, dhe ne e kemi realizu me projekt. Ai nuk do të jetë shumë i lartë, tamam për fëmijë, dhe poshtë për funi kemi paramenu që të ketë rër, që edhe në sërzonë mos me pas në ai vramje për fëmijë. Pjesa tjetër ka me qenë pjesa ku kanë menej banorët, është ka me pas ulse dhe droj. Ndërsa për parkun të sala një tetori u është kushtuar rëndësi shumë e veçantë edhe personave me aftësi të veçanta. Edhe një park tjetër është kjo hapsira tek parku, parku e kemi quajtur një tetori, tek sala një tetori, kjo pjesa që është sipër, i bjen sipër, aty kemi pa që ka shkallë, shkallët janë të shkatrume, ju kemi kushtu shumë vëmendje personat me aftësi të veçantë, aty do të ketë edhe rampa, ku ata të kenë qasjen sa më të letë. Në këtë park është planifiku të ketë edhe një fush për basketbol, me një fush të jetë një kosh, e cila ka më ushtru me gomë, se gjitha terene sportive të ashtutje që të bëhen, do të përdorim gomë, po ashtu edhe këtu, në këtë park ka një fitness të hapur. Përveç këtyre parqeve në bregun e Djelit, pritet të ketë edhe një hapësir publike në shkollën Ismail Qemajli, që si pas orarit të shkollës të përdoret edhe nga komunitetet, si edhe një park i vogël në rrugën Luan Haradinaj me kërkesën nga policia e Kosovës. Financuesi këtyre projekteve është 25% nga habitati dhe pjesa tjetër komuna e Prishtinës. Projekti ka përfunduar dhe gjatë kësaj jave pritet të dalë në tenderim. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Një sulm vetvrasës ka vrarë së paku 8 veta në Bagdad. Sulmi ka ndodhur pas faljes së gjumas në një xhami shite në qarkun Al Radavinia. Mbi 30 veta po ashtu janë plagosur. Sipas zyrtarve, sulmuesi i dytë vetvrasës në xhami është shëlluar dhe vrar nga forcat e sigurisë përpara se ka shpërthyer eksplozivet e tij. Amaç, një agjenci e lajmeve e lidhur me grupin militant Shteti Islamik, ka thënë se ky i fundit qëndron prapa sulmit. Shteti Islamik me pjesëtar kryesisht sunit është duke luftuar forcat qeveritare në veri dhe perëndim të Irakut dhe disa herë ka sulmuar zonat shiite në Bagdad. Udhëheqës botëror dhe zyrtarë të tjerë nga 170 vende kanë nënshkruar marrëveshjen e Parisit për klimën. Presidenti i Francës François Hollande ka qenë lideri i parë që ka nënshkruar dokumentin në një ceremoni të organizuar nga sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon në selinë e OKB-s në New York. Marrëveshja teksti së cilës është miratuar nga afro 200 vende në muajin dhjetor, synon të zbusë ndikimet e ndryshimeve klimatike dhe të mbaj rritjen e temperaturës mesatare globale në 2 gradë Celsius. Marrëveshja do të hyjë në fuqi 30 ditë pasi 55 vende që llogaritet se shkaktojnë së paku 55% të emetimeve të gazrave serrë të përfundojnë procesin e ratifikimit. Kemi arritur në fund të këti edicioni informativ. Për më shumë informacioni, vizitojnë e faqen gazeta tribuna.com. Ju falënderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.